Me të kthyer nga Anglia, kryetari i komunës së Feriza Itagim Aliu raportoi paramedjeve për qëllimin e kësaj vizite jashtë vendit që zhvilloi për 4 ditë rresht. Aliu tha se vizitoi disa qytete të Anglisë dhe u takua me përfaqësues shtetror dhe biznesmen të atjeshëm. Kjo vizitë u realizua me iniciativën e një ish futbollisti të Anglisë, i cili gjatë fushatës së Aliut ishte njëri ndër përkrasit e tij. Madje u bë ditur se i njëjti u a kishte sponsorizuar edhe vizitën delegacionit Ferizajas. Dëmjësus i këti takimin e fakt ka qenë një mik i imi, cilin e kam pasur edhe mbështetës gjatë fushatës, i zotin Brandin, një ish futbolist i njohur i Sheffield Unitedit, që është i njohur edhe për rangjet të ndryshme të hierarkisë UEFA-s dhe të FIFA-s. A i ka qenë në vizit disë herë në Republikën e Kosovës, unë e kam takuar atë edhe si deputet i kuvendit të Republikës e Kosovës, e me pastaj ka qenë edhe pjesë e angazhimit në fushat dhe me ndërmjetësimin e ti kemi qenë ftuar nga Sheffieldi, nga qyteti Sheffieldit, Lidsit, edhe nga Universiteti Lidsit, i Sheffieldit, nga qendra për hulumtimet avancuara. Jemi takuar me kryetaren e Lidsit, zonjen Gjenj Dawson, ku kemi pasu një takim shumë të rëndësishëm dhe një takim tepër impresionues nga ajo që kemi pasu si pjesë e bashkëbisedimit. Gjithashtu në kodrat të qytetit të Lidsit, ne jemi takuar edhe me zotin Martin Farrington, drejtor i zhvillimit dhe i urbanizmit në Lec, si edhe me zotin Jan Williams, drejtori i Odës ekonomike të regionit të Licit. Sa për djenin tuaj dhe të qytetarëve të komunës së Ferizajt, Lici është regioni i tretë për nga numri dhe për nga fuqia ekonomike në mbretërinë e bashkuar, dhe kjo tregon edhe më së miri rëndësinë e takimeve që kemi pasur në qytetin, respektivisht në Lic. Edhe sigurisht se ne diskutuam për mundësit e bashkëpunimit të fushave të ndryshme në mënyrë të veçantë që të kemi takimet të ndërsila në mënyrë të veçantë për bizneset, edhe për bizneset britanike, por edhe për bizneset tona, që të shohin mundësit e bashkëpunimit në fushat përkatëse, në fushat që ata mund të gjenë si veprimtari të përbashkët. I pyetur nga gazetarët sa mund tjetë dhe kjo një vizit që tradicionalisht mbetet kujtim me një fotografi, apo mund të rezultoj me ndonjë projekt konkret, Aliu tha se nuk para pëlqen të dalja shtetit vetëm sa për të shetitur. Unë nuk jam për atyre kryetarëve që dëshiroj të uthoj shumë, por dëshiroj që uthimet të shërbejnë për të kapur, respektivisht për të përkujt qështje me interes dhe për të realizuar. Realisht, kryetari i komunës ka shumë detyra, shumë obligime në qytetin e tij, por sigurisht se edhe udhëtimet janë në shërbim të këtyre qëllimeve dhe pikërisht edhe ky udhëtim është për atë qëllim. Sepse vërtet nga njëherë duken të tepruara dhe unë konsideroj se janë të tepruara shumë vizita që ndodhin gjithandej Republikës Kosovës me këto vizita dhe nuk i shërbejnë qëllimit për shka ndodhin këto vizita. Jam i kujdesshëm që të udhëtoj, jo me çdo kusht në çdo ftesë, se po të përgjigjeshim ne në ftesat që na vijnë, nuk di pastaj ku të mbetshim, a do të mbetshim kryetar komunës apo do të mbetshim kryetar të diasporës së dikon atje. Pra, jo, nuk përgjigjemi në gjitha ftesat që janë, madje nuk përgjigjemi edhe në shumë ftesat e tjera që kanë bënë edhe brenda Kosovës për takime që janë të parëndësishme. Sigurisht se bëhet një vlerësim i vizitës edhe i ftesës edhe tek pastaj edhe realizimi i vizitave të tilla. Por, Agim Aliu në Angli nuk ishte i vetëm. Ai me vete kishte marrë drejtorin urbanizmet Lulzim Aliu, atë të infrastrukturës Arber Bytyqi, deputetin e Parlamentit të Kosovës, Elmir Eqicën, si dhe shefin e kabinetit të Ministrit të Shëndetësis, Ardian Ferizen. Pikërisht është bërë përzgjedhja nga onë, për faktin për të shërbyer për qëllimet e vizitës. Ashtu si që kërkuat, e kam analizuar, e kam vlerësuar qëllimin e vizitës time, dhe duke analizuar qëllimin e vizitës time, kam përzgjedhur ekipën e cila
do i përgjigje pikërisht kësaj ftese dhe kësaj vizite, sepse ishin çështje që lidheshin me Ferizajn dhe ju e patë që gjithë kohës fola për projekte që lidhen me Ferizajn, mirë po ka dhe projekte të Ferizajt e që lidhen me qeverinë e Republikës Kosovës, respektivisht me vendime që duhet të mirën në qëllë. Përndaj edhe kjo është arsye e këti bashkë veprimi dhe bashkë rendimi institucional në këtë agendë dhe mënyrë që pikërisht ajo që nesër do të ndohet si realizim i projekteve gjithësësit të përfundoj gjithë shka në Ferizajt. Kjo ishte vizita e parë zyrtare e ashvendit në këtë mandat qeverisës të Agim Aliut.